Mos u merakos, edhe dasma pret. S'mund të shmanget momenti kur Black Friday thërret. Ndodh një herë në vit, ndaj mos prit, por nxito. Ofertat janë të kufizuara në sasi dhe me këto ulje speciale ato mbarojnë shpejt. Telefononi, vizitoni topshop.al ose ejani në dyqanet tona dhe eksploroni produktet e shumta dhe uljet e pafundme. Ktheni çdo sipërfaqe në një oazë rehatie e shplodhje duke përdorur shtresën Dormeo Aloe Vera 4 cm me veti mbresëlënëse e butë dhe me materiale cilësore, shtresa Dormeo do të ngrejë në një nivel tjetër cilësinë e rehatisë së gjumit. Telefononi tani dhe merrni çmimin më të mirë në uljet e papërsëritshme Black Friday deri në 60% kursim. Do të bëhet e juaja jo më nga 9990 lekë, por tani duke nisur nga 3990 lekë. Nxitoni, sasitë e koha janë të kufizuara. Kjo shtresë është zgjidhja e duhur për të kthyer çdo sipërfaqe në një oazë rehatie dhe qetësie, falë butësisë dhe materialeve cilësore. Dizajni unik i saj mbështet trupin në mënyrë të përkryer, duke iu përshtatur kontureve të tij. Materiali mbi sipërfaqe i ndërtuar me sistemin Air X siguron veti vetajrosëse supreme, ndërsa trajtimi me Clean Effect në mbulesë redukton ndjeshëm faktorët që shkaktojnë alergji dhe ofron higjienën maksimale. Butësia e shtresës Aloe Vera do t'ju impresionojë, ndaj themi se kjo shtresë ka gjithçka që i duhet rehatisë. Qetësinë dhe butësinë e munguar duhet ta kërkoni në vendin e duhur dhe ai është Dormeo me shtresën e re Nature's Aloe Vera. Sfungjeri OrthoCell ofron elasticitet të përkryer, duke i dhënë shtyllës kurrizore vendosjen ideale. Struktura në formën e piramidave siguron qarkullimin e lirshëm të ajrit. Nga ana tjetër, higjiena është e padiskutueshme, falë trajtimit me Clean Effect dhe sistemit Air X, çka siguron një sipërfaqe të freskët dhe të pastër, mbi të cilën do të flini si mbi re. Theksojmë se shtresa është e krijuar me material 100% të riciklueshëm, ndërsa mbulesa mund të lahet në makinën larëse për higjienë të shtuar. Ktheni çdo sipërfaqe në një oazë rehatie e shplodhje duke përdorur shtresën Dormeo Aloe Vera 4 cm me veti mbresëlënëse e butë dhe me materiale cilësore, shtresa Dormeo do të ngrejë në një nivel tjetër cilësinë e rehatisë së gjumit. Telefononi tani dhe merrni çmimin më të mirë në uljet e papërsëritshme Black Friday deri në 60% kursim. Do të bëhet e juaja jo më nga 9990 lekë, por tani duke nisur nga 3990 lekë. Nxitoni, sasitë e koha janë të kufizuara.